Përktheja të Po, çfarë dashti me thonë? Me një fjalë nuk ka të na kryeministër, ministër edhe kryetar. Na punëtor thjesht jena. Po. Këro! Me që ishte, po urdhno Osman? Ama pra po fol bukur Mensuri, sinqerisht po them, gjynah që nuk jem parlament me fol kështu. Ja, zotër una, veç aty se kisha pranu që atë rol, mirë ata, jo, lum ata që janë, po mirë ata ka një herë që janë. E, që u shukatët apo tutni ja? Mensur, po kjo vlen edhe për Vedatin edhe për Osmanin, me që kalum në këtë pjesë, Kur do të mushemi me në men na vlla? Kur? Po atëherë, masi s'do të mushemi men kur, kur do të bëjmë paqe me vetveten na shqiptarët? Kur, kur, kur. S'kom përgjigje. Atëherë pse nuk pe kritikoni pak ma shumë politikën? Naim, apo do me bo salta që Po i kritikojmë deformimet, po menoj deformimet që janë si në politikë, po ka njerë pa noj të keqen e kapemi për noj personazh që është ma i kandshëm për popullin e nëpërmes tij mundohemi me deklaru diçka, ose me thonë diçka, Po, këtu nuk është zor me bo humor te shqiptarët, se qaq kem të meta, qaq kem deformime, qaq kem tragjikë në jetën tonë, se edhe Chaplini është tragjiku ma i madh, po menoj prej, prej fatkeqësish e nxjerr komedinë. Po ne mundohemi që ato problemet tona, që atë fukarallëkun tonë, problemet tona politike, padituninë tonë, Me e pështjell, me e bo një paketim të bukur edhe me, me, me e servu në publik. Me e pa na vetë me çka ballafaqohemi jetojmë, po jo në atë mënyrën e vrazhdë. Po edhe në anën tjetër, ajo me qenë si një, si një, si një vetëkritikë, me e pa ku jemi, në çfarë stadiumi jemi, sa jemi të gabushëm, Çfarë deformime kemi? Nani, Naim, ule dorën, Naim. Se ta hanë Osmani dorën. Mjaft keni folur, urdhno, Mensur. Faleminderit. Jo, Mensuri foli pak ma Jo, shumë. kryva. Na, që tash, veç ishëm një ditë në Batllavë. Edhe në Batllavë është... në Orllan, jo. Në Orllan, po. Specialiteti i Orllanit është flia. Po? A, do më thonë është liqeni, edhe do më thonë nuk e di me pregatit peshku, do më thonë shtu atë është një farë rasti që kalojnë nëpër do periudha... Një farë rasti edhe kontrasti, është liqeni si me... Deshe me thonë diçka, të kërkojmë falje, kështu. Kështu në parlament, nuk t'japin fjalën, të marrin fjalën, ndërprejnë fjalën. Na jem të popullit, E, kisha me thonë popullit, veç krenar me ne, kry qështu. Vedat, cili stupc je ti? A po dokna stupc kështu? Kështu më më pa nështë dokna si lamperi. Osman, po. cili stupc je ti? Po valla njoni pi treve jam, po tash s'pe di cili. Mensur, a je stupc a thupër? Me më qyrë këtu ma shumë si thupër. Së shpejti presim një projekt të ri. Po. po. Të... Me 8 mars nuk kemi dalë, po ka me qenë do me thonë shkaku i 8 mars, që ajo, po do dalim shpresoj që ka fillimi i prillit do t'jetë një projekt që jem tu u përgadit kështu edhe s'keni mundat të dëshpru mas pa. Ka fundi i prillit dhe shpresoj që ne do të kemi diçka premierë në këtë emision, si miq të mi që jeni. Po. Edhe ne do ta shohim atë. Një emër artistik. Janë ata që godasin me ironinë, me sarkazmën, me metaforën. Po gjithmonë janë zemra juaj, stupcat. Spektakli Odeon shpall audicion për të gjithë Mama, mirë se erdhe. Urdhno ju lutem. Mirë se erdhët. Mirë se ju gjetëm. Hoxhë Baldën. Hoxhë Baldën. Gjithë duartrokitjet, gjithë ekzaltimi për ju, si artist shumë të dashur, në realitet ju bëni një humor të kuptueshëm në të gjitha trevat shqiptare, duke filluar që nga Konispoli deri në Bajgorë. Unë s'nalem Vermosh. Okej, faleminderit. Kallxo që e kena nis anglisht tash. Po i përpiqemi me qenë të, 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 të kuptueshëm, me qenë se shpresojmë që humori jonë tek ka m'u marrë vesh, unë konsideroj hala ma vonë edhe Para disa ditëve i kish thonë Vedatit s'e di kush tash kjo po i bjen pak një, një lajkatim me ja kap faqet vetvetes, i kish thonë që ju jeni dëshmitarët më të mirë të historisë. Kështu që unë konsideroj që humori jonë tek ka me marrë, ka me marrë peshën e vet edhe ka me u kuptu shumë ma mirë në të ardhmen, edhe dikush për me kuptu një realitet Të një kohe s'ka me pas nevojë me hy në libra, veç i lëshon stupsat i kqyr, thot, në 2012-ën qështu ish kon situata, po rren s'pi të bërë, veç apo dhënë stupsa. Më fal, Naim. Urdhno. Nëse ka mundësi me ta përkthy, ça tha më. Urdhnoni, kinezisht. A din, ky po thot, ka njerëz burrë që ta dojnë humorin, apo kupton e. Si do të bënte përkthimi juaj? Është kënaqësi, unë kënaqna kur e ni tu fol Mensurin, sinqerisht. Falë mirë, a? Tash do t'ju pyes diçka tjetër. Ma i mirë teatri apo estrada për ju? Ju të tretë jeni aktorë. Skenë është gjithkun, si në teatër, si nëpër ato skena të diskotekës, si gjithkun. Ne punën tonë e kryjmë shumë seriozisht, Po, të mirat për neve unë konsideroj që tek po vinë. Jem tu ja bo vetës venin. Urdhno, Osman? Po shkoj me radhë, po shkoj me radhë. Ju lutem, mund të na përktheni apo... Po, tha Mensuri, tha më një fjalë që ma mirë se në shpitane s'ka. Osman? Jeni tre ndryshëm. Në jetën private jemi shumë ndryshe. Unë jam ndryshe, Vedati është ndryshe, Mensuri është ndryshe, po funksionojmë shumë mirë. Ne tret, ndoshta jemi shumë të ndryshëm, po tu jetu qaq bashkë, qaq kemi gjana të përbashkëta dhe qaq kemi arrit me qenë një, sa që ndryshe nuk mujmë me funksionu edhe s'mujmë me pa jetën ndryshe. Me më pyt për naj projekt, ma vonë, pa Vedatin ose Osmanin, s'muj me imagjinu. Na tret kemi arrit përveç punës, profesionit, po edhe në jetën e përditshme me qenë si një dhe funksionojmë si një trup, vetëm kur jemi tret bashkë. Ka kërku... Po, çfarë dashti me thonë? Me një fjalë nuk ka të na kryeministër, ministër edhe kryetar. Na punëtor thjesht jena. Po. Këro! Me që ishte, po, Osman? Ama prapë po fol bukur Mensuri, sinqerisht po them, gjynah që nuk jem parlament me fol kështu. Ja, zotër una, veç aty se kisha pranu që atë rol, mirë ata, jo, lum ata që janë, po mirë ata ka një herë që janë. E, që u shukatët apo tutni, ja? Mensur, po kjo vlen edhe për Vedatin edhe për Osmanin. Kur, me që kalum kët, në këtë pjesë, kur do të mushemi men, men na vlla? Kur? Po atëherë, masi s'do të mushemi men kur, kur do të bëjmë paqe me vetveten na shqiptarët? Kur, kur, kur. S'kom përgjigje. Atëherë pse nuk pe kritikoni pak ma shumë politikën? Ne jem, apo do me pasar, dhe që Po i kritikojmë deformimet, po menoj deformimet që janë si në politikë, po kanjëherë pa noj të keqen e kapemi për noj personazh që është ma i kandshëm për popullin e nëpërmes tij mundohemi me deklaru diçka, ose me thonë diçka, po këtu nuk është zor me bo humor te shqiptarët se qaq kem të meta, qaq kem deformime, Qaq kem tragjikë në jetën tonë, se edhe Chaplini është tragjiku ma i madh, po menoj prej, prej fatkeqësisë e nxjerr komedinë. Po ne mundohemi që ato problemet tona, që atë fukarallëkun tonë, problemet tona politike, padituninë tonë, me e pshtjell, me e bo një paketim të bukur edhe me, me, me e servu në publik. Me e pa na vetë me çka ballafaqohemi jetojmë, po jo në atë mënyrën e vrazhdë. Po edhe në anën tjetër, ajo me qenë si një, si një, si një vetëkritikë, me e pa ku jemi, në çfarë stadiumi jemi, sa jemi të gabushëm, çfarë deformime kemi. Nani, Naim, ule dorën, Naim. Se ta hanë Osmani dorën. Mjaft keni folur, urdhno, Mensur. Faleminderit. Jo, Mensuri foli pak më Jo, shumë. kryva. Na, që tash, veç ishëm një ditë në Batllavë. Ë, edhe në Batllavë është... Ja, në Orllan, jo. Në Orllan, po. Ë, specialiteti i Orllanit është flia. Po? A, do më thonë është liqeni, edhe do më thonë nuk e di me pregatit peshku, do më thonë shtu atë është një farë rasti që kalojnë nëpër do periudha Një farë rasti edhe kontrasti, është liqeni si me... Deshe me thonë diçka, të kërkojmë falje. Ja, Kështu thash kështu se- në parlament, nuk t'japin fjalën, të marrin fjalën, ndërprejnë Na fjalën. jem të popullit. E, kësha ma unë popullit, veç krenar me ne, kry që shtot. Ë, Vedat, cili stupc je ti? Apo do këna stup, shtë? Shtu më më pa, do këna si lamperi. Osman, Po. cili stupc je ti? Po valla njoni pi treve, jo, po tash s'pe di cili. Mensur, a je stupc a thupër? Me më qyrë këtu ma shumë si thupër. Së shpejti presim një projekt të ri Po. Po. të Me 8 mars nuk kemi dalë, po ka me qenë do me thonë shkaku i 8 mars, që ajo, po do dalim shpresoj që ka fillimi i prillit do t'jetë një projekt Fundi i prillit. që jem t'ju përgatit kështu edhe s'keni mundat të dëshpru mas pa. Ka fundi i prillit dhe shpresoj që ne do të kemi diçka premierë në këtë emision, si Sigurisht. miqtë mi që jeni. Po. Edhe ne do ta shohim atë. Një emër artistik. Janë ata që godasin me ironinë, me sarkazmën, me metaforën. Po gjithmonë janë zemra juaj, stupcat.